Në landfillin e Bushatit janë zbuluar një sasi e konsiderueshme municionesh të cilat u evidentuan gjatë procesit të shkarkimit nga punëtorët. Menjëherë janë njoftuar efektivët e policisë të cilët kanë bërë dhe sekuestrimin e municioneve. Ne kemi arritur disa municione për të cilat ne nuk mund t'i pranojmë këtu në landfillin e Bushatit dhe për këtë njoftuam policinë e komunës Bushat. Nga ana tjetër, drejtori i landfillit i bën apel të gjithë banorëve që të mos depozitojnë të tilla mbetje të rrezikshme të cilat mund të jenë fatale për punonjësit e pastrimit. Këtu po vijnë mbetje që nuk janë të planifikuara për në këtë landfill. Disa nga këto mbetje janë të planifikuara për tu quar në magazina demontimi, janë landfillin e Bushatit. Në municionet e sekuestruara, të cilat u gjetën bashkë me mbetjet urbane, janë të paktën 100 fishek të llojeve të ndryshme dhe një granatë dore. Mendohet që municionet janë hedhur nga persona të paidentifikuar në kontenierët e mbeturinave dhe më pas ato janë depozituar nga makinat e pastrimit në landfillin e Bushatit.